As vetë nuk je tu e ditë se çfarë djali ki. Nuk është mirë me bo hajgare me nanën. Pse aj nanë? Kush o tu bo hajgare? Diçka po mshefni prej meje. Po çka kena me mshef na? Edhe ti, edhe baba yt. Po kujtoni që nuk e marr vesh se çka je ka bani. Po çka kena me bo na aj nanë? Kallzom ti. Aj, ha, qysh je edhe ti? Kallzom drejt ku ka shku Bislimi. Po baba të kallzoj ty ku po shkon. Nuk po ma merr menja që është shku për nuse tane. E për çka pra? E kanë çu najkun Azemi me vlla t'vet. Ku edhe ti? Ka nuk të shko menja. Pse? A nuk është qashtu? Jo, non. E valla, edhe që kjo puna e nuses, me siguri nuk është qashtu. Ti edhe mos me dasht të shti me fol. Fol de, nonë m'ki. Baba, u shku te një shok i veti i ushtrisë, në Dukagjin që e ko. E ku i ra në men tash për ta? Po ai me vjet as që ka përmen ata. E, moj nanë, shokët e mirë në ditë t'shtira. Çka po do me thonë me këta? Hajtë se kur të vje baba, të kallzon. Kryt e tij e ki, kurgjo nuk kallzon. Po ani mirë që i kom ga, pra. Me pas konë mirë, nuk i kishe ga kaq shumë. Nanë, a ke ni gjyshi qysh thojke? Fëmija, ma mirë është m'i ga babës se nanës. Ku o mirë, duhet me ga, e jo veç ka baba.